Dy figura të njohura sportive të qytetit të Shkodrës të ndarë për para kohë nga jeta, pak më shumë se një vit më parë, Artan Bushati dhe Zamir Shpuza, po përkujtohen përmes organizimit të një turne futbolli, i cili mban emrin e tyre. Krahas ekipeve të moshave të Akademisë Vllaznia, si dhe në përgjithësi ekipeve të tjera në qarkun e Shkodrës, në këtë aktivitet marrin pjesë edhe ekipet të tjera të rajonit Verior. Gara mes të cilëve do të nxjerrë edhe fituesin e kupës Bushati Shpuza. Është kënaqësi për ne, për klub Vllaznia, që është më pakta që mund të bëjmë për këta dy figura dhe shpresoj se ka fillu kampionati. Është një kampionat jashtëzakonisht i bukur, po marrin pjesë shumë ekipe, nga Shkoda, Lezhë, Laçi, dy zonë Veriut. Dhe shpresoj më si mas dy muajve organizohet një kupë me finale në fushën e Krasnodarit. Nga sa bëhet e ditur, struktura drejtuese të klubit të futbollit Vllaznia gjatë periudhës në vazhdim kanë projektuar që përmes të tilla turneve të nderohen edhe figurat e tjera sportive të qytetit të Shkodrës.